Kënga labe i flet natyrën. Kënga labe imiton natyrën. E ashtu të gjitha këngët popullore. Dikur shtëpit i lyenim duke imituar gjyra që shikonim në natyrë. Dikur këngët i bënim duke imituar natyrën. Veshjet i kishim duke imituar natyrën. Edhe askush nuk po të thot se nuk kemi djeshmëri për natyrën. Ata që duan na heqin djeshmërinë për natyrën janë oligarkët edhe qeveria. Se përveç se duhet na marrin tokën, ka 35 vjet që na kanë bajnë të keq paguar, të nërpaguar, që na bajnë na lënë të flesim në shpitale, na vjedhin te rruga.